Më në fund, Suedia u bë zyrtarisht antari i 32 i NATO-s pas problemeve të vazhdueshme që kishte gjatë këtij viti me kundërshtimet e Hungarisë dhe Turqisë. Por për të folur pikërisht për zgjerimin e NATO-s, apo edhe për stërvitjet e përbashkëta të kësaj organizme ndërkombëtare, si dhe për bazën ajrore taktike të Kosovës së fundmi, kemi të ftuar në studio ekspertin e sigurisë Endrit Rega. Zoti Rega, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit për ftesën. Zoti Rega, çdo herë do të thotë pikërisht futja e Suedisë në NATO, çfarë nën kupton pra? Para se të kalojmë në një analizë për simbolikën ose le të themi kontributin që Suedia mund të japë NATO, do doja të bëja një të kthehemi pak në histori. Suedia luftën e fundit e ka bërë në 1814 kundër Norvegjisë, pra 210 vjet përpara. Më herët ka pasur një luftë në tretë me Rusinë në 1788. Pra ka qenë një vend neutral në 200 vitet e fundit. 200 vitet e fundit me Danimarkën e ka bërë në 1600. Pra është shteti absolut më pak agresor ose le të themi që është marrë me luftë. Megjithatë, Suedia më në fund kuptoi që kjo lloj asnjësie ose e paanshmërie ishte e rrezikshme, nisur nga shumë faktorë. Faktori numër një është lufta në Ukrainë dhe në parim shtetet gjithmonë do luftojnë me njëri tjetrin, kombet do luftojnë me njëri tjetrin për shkak se nuk ka një autoritet më të lartë për cilin kombet mund të marrin drejtësi dhe mungesa e këtij autoriteti të lartë, megjithëse pretendohet se ekziston, po mos pranimi i këtij autoriteti të lartë nga disa shtete e bën të pa evitueshme konfliktin. Suedia me këtë udhëtimi Suedis ka zgjatur rreth 3 vjet, që nga dita e cila ajo aplikoi për të antarësuar në NATO, hasi dy pengesa, hasi pengesën e Turqisë, e cila pati dy kushte nga ana e Turqisë, e cilat i kërkoi Suedis që shteti suedez të kishte një kontroll ose të vepronte me rreptësi ndaj separatistëve kurdë të cilët janë aktiv në shtetin suedez, dhe në të njëjtën kohë edhe një lloj aktivizimi të penalitetit ose të konsideruarit krim të antarëve të lëvizjes së Gülen, e cila pretendohet se është organizatore e grushtit shtetit të 2016 në Turqi. Pengesa e dytë ishte Hungaria, e cili e zgjati pa arsye 13 muaj nuk e kalonte në votim antarësimin e NATO-s, siç dihet çdo shtet i NATO-s duhet të kalojë në votim antarësim e antarëve të ri, pa dhënë ndonjë arsye konkrete. Megjithatë, edhe gjatë kësaj periudhe pati shumë debate mes politikanëve hungarez dhe atyre suedez, ku suedezët i akuzonin politikanët hungarez si filorus, prorus, por ata në të njëjtën kohë përgjigjeshin duke thënë që kjo është gënjeshtër. Megjithatë, dje me 7 mars Suedia u bë antare e 32-të e Aleancës Atlantikut Veriut, që nuk kupton, mund të themi që ka 5 pika, të cilat e para është simbolika që një shtet neutral vendos të ti bashkohet pra aleancës më të madhe ushtarake. Po të kurët e Europa neutrale? Po, natyrisht. Dhe kjo simbolikë shumë dhe më thënëse ndaj Rusis. Pra, i thotë Rusi, i qonë një mesaj të fort Rusis që ne nuk jemi më neutral në këtë qështje. E dyta, Suedia, e dim që është një vend shumë i zhvilluar, por në të njëjtën kohë duke qenë edhe në kufi me Rusin, një goxha mirë taktikat dhe strategjitë ruse, pra kemi edhe një eksperiencë që e gëzon Suedia në përballjen me Rusin, kemi dhe aspektin teknologjik, ku Suedia është ndër vendet më të përparuara në aspektin teknologjik dhe të industrisë ushtarake. Nuk po them që është më i përparuari, por ndër më të përparuari, sidomos në përpunimin e qelikut dhe në prodhimin e avionëve. Me siguri ju e dini që
Suedia është prodhues 90% e avionëve të forcave aerore të Suedisë janë të prodhuar nga vetë Suedia, pra nga kompania Saab. Qartë. Pra, po të kemi edhe diçka tjetër në aspektin e IT-së, teknologjisë kompjuterike. Suedia është padyshim mund të them pas Kinës në zhvillimin e çipeve. Është shumë e përparuar, edhe kjo do ndikonte goxha pozitivisht në anëtarësimin e saj në NATO. Pra kjo është ishin goxha kontribut. Më shumë në favor është NATO-s vet, tashmë që ka thithur në gjirin e saj Suedin. Natyrisht ka edhe një tjetër element i fundit, por jo më pak i rëndësishëm, në fakt duhet ta thoja të parin, është që pozicioni gjeografik i Suedisë e bën edhe e izolon detin Baltik. Aty do ndalim. Ku janë edhe dy daljet e Kaliningradit dhe Shëmbesburgut. Do flasim dhe atë, por për ta mbyllur çështjen, kur folëm për rrezikun, rreziku ishte i njësojt, pra kur tham që çfarë rreziku pan dy vendet skandinave, rreziku ishte i njësojt si për Suedin, ashtu edhe për Finlandën që vazhdojnë të bashkohen NATO-s, apo Finlanda ka tjetër çështje në shekuj me Rusinë? Po ta shikosh, Suedia kur nuk ka luftuar me Finlandën, ka luftuar me Rusinë për të marë disa pjesë të Finlandës. Të dy e popujt, si të Suedis, ashtu dhe të Finlandës, kanë qenë prerazi kunder antarësimit në aliancë, në NATO. Ka pasur një moment që Suedia, pra popullis, publiku suedez, ishte pro antarësimit në NATO, por bazuar të analizat që bën organizatat e siguris, arritën në përfundimin që antarësimi i Suedis në NATO do shkaktonte pushtimin dhe agresionin rus në Finland. Dhe për këtë, kjo ka ndodhur para 10 viteve, dhe për këtë arsye ata e anulluan edhe këtë hap. Dhe pritej që Rusia të bënte një hap parandalues, siç po ndodh edhe me Ukrainën. Ndërkohë, në lidhje me kërcënimin, Finlanda duket se ka pasur më imediate. Natyrisht, Finlanda është më... Për shkak dhe të historisë me Republikën Autonome të Kabardino-Balkarisë... Po, që dhe lufta e tretë ruse... Nuk po them po thuaj se finlandez, por ka një shumicë. Finlanda po ashtu si Suedia, në aspekt janë shtete shumë paqësore, madje mund të them që në Suedi, po kapim Suedin për shembull, në vitin 2022 ka ndodhur 96 vrasje. Në Shqipëri ka ndodhur 126 vrasje. Në një dhënë tjetër në Amerikë në 2022-shin kanë vdekur 96 polic oficer të zbatimit të ligjit në detyrë, ndërsa në Suedi është tënë në ajër nga policia vetëm 2 herë. Qartë. Dhe 22-shi ishte një vit goxha problematik për Suedin. Zotëri Edhe Kajlet, flasim tashmë edhe për detin Baltik që rrethohet tashmë me futjen dhe të Suedis, rrethohet apo dhe të Finlandës, rrethohet nga shtetet aleate. Pyetja ime është, po lufto, apo luftohet, apo lakmohet, cili është qëllimi i Rusisë në këtë zonë? Luftohet për pikërisht për Baltikun, apo synimi është Europa veriore? Apo ishulli Gotland i famshëm që flitet? Rusia tre dalje ka. Për ta kuptuar edhe teleshikuesit. Kemi pra Siberin, lartë, kemi detin Baltik, ku lidhet Shën Petersburgu me Kaliningradi, kemi dhe detin e zi. Me sa duket në detin e zi, Rusia tashmë është e vendosur plotësisht dhe ka shumë pak gjasa që ata të tërhiqen nga Krimea. Me gjithatë, në detin e zi, çelësat e kalimit të Bosforit i ka Turqia, që është vend antare e NATO-s, prej shumë viteve. Por dhe një mbardhënie të shkëlqyer me Rusinë? Nuk do të thoja të shkëlqyer, por do të thoja që ata janë me antarësimin e NATO, të kalojmë pak, me antarësimin e Suedisë NATO, dolën tre probleme, të cilat nxorën pra tre probleme. E para, ishte që jo të gjitha vendet e NATO se konsiderojnë Rusinë si kërcënim kryesor. E para, që ndërta është edhe Turqia dhe Hungaria. E dyta, Neni 5 është në pikpytje, pra angazhimi i të gjitha aleatëve në rast kusumohet një antar. Pra është vënë dhe kjo në pikpytje, mungesa e unanimitetit. Dhe e treta, në rast se Bashkimi Evropian kërkon
përdorimin e aseteve të NATO-s, kjo do kërkoj votën e secilit antar. Dhe Qartë. Në këtë rast, Turqia besoj që do të përdori veto, pra nuk do t'jetë letë. Pra, ashtu si që antarësimi Suedi sjell disa kontribute konkrete, por në të njëjtën kohë, në aspektin organizativ dhe aspektin e unanimitetit, nxorë disa probleme. Në detin Baltik, në fakt, deti Baltik ishte kthyer në një, le të themi, në një baçë ose një kopsht të nëndecëve ruse. Dhe pothuajse çdo vit nëndecët ruse kryen aty manovra, madje ndonjëherë bënin dhe ngacmime të pastra sfiduese, thjesht duke dalë në sipërfaqe në plazhet e Suedis për t'i rikujtuar atyre që ata janë të pranishëm. Me antarësimin e Finlandës dhe Suedis, besoj që kjo zonë tashmë do ketë një qasje tjetër strategjike, gjithmonë e koordinuar nga Selia Qendrore e NATO-s, dhe besoj që Rusia në këtë aspekt është më e kufizuar. Siç e tham edhe më herët, strategjikisht, pra edhe gjeografikisht, Rusia tashmë është më e izoluar. Qartë. E megjithatë, megjithë antarësimin e dy antarëve më të rinj, Finlanda dhe Suedis në NATO dhe resurset e jashtëzakonshme siç i theksuat ju për Suedin, prapë duke parë deklaratat e kandidatit për president në SBA Donald Trump në lidhje me NATO-n, apo edhe ish zvendës shefen e NATO-s Rose Gutmuller, se Europa vështirë se mund ta zvendësoj mbrojtjen amerikane, prapë duket sikur diçka nuk shkon te NATO. Kemi deklaratën e presidentit Trump i cili, le të themi, me një nuancë kërcënimi, tha që nëse ju nuk paguani, ne do të mendojmë edhe një herë pranin tonë në këto shtete. Mos të harrojmë faktin që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të kudo ndodhura me bazat e tyre ushtarake në botë, sidomos në Evropë. Për shembull, në Gjermani ata kanë, më duket, kanë 13 baza. Dhe kërcënimi në thojza i Trumpit... 36.000 ushtarë vetëm në Gjermani, 74.000 në gjithë Evropën. Duket se ka më shumë. Më shumë. Pak të në vitin 2011 duhet kënë qenë diku mbi 150.000. Dakor. Për kuriozitet, më thënë, numri ushtarëve Amerikan në Gjermani u rrit aq shumë, sa që ishte më i madh se numri ushtrisë Gjermane në Gjermani. Dhe kërcënimi i Trumpit në lidhje me NATO-n, po? Më shumë gjanë si një kërcënim që shtetet të shkunden dhe të zgjohen nga ky gjumë letargjik ku tashmë Evropa ka rënë dhe është vetëm e fokusuar vetëm tek mirëqenia. Dhe nëse largohen amerikanët, prapë Evropa e ka të vështirë, sipas i zëvendës shefes NATO-s. Natyrisht që Evropa e ka të vështirë, por mos harrojmë që edhe shtetet evropiane kemi fuqi nukleare që janë pjesë të Bashkimit Evropian, shtetet të cilat kanë kryer luftën e parë, luftën e dytë botërore dhe kanë goxha përvojë në strategjitë e tyre ushtarake. Por unë nuk do thoja që me të vërtet Trumpi mendonte që të largohej nga Evropa, por ishte më shumë një zgjim nga gjumi letargjik. Për shkak se sepse më lejo të them edhe i diçka të shkurtër. Kam edhe disa pyetje të tjera për shkak të efektit minutazhit. Në lidhje me 2% e NATO-s, është shumë interesant fakti se nga tashmë 32 antarë të NATO-s, vetëm 11 prej tyre investojnë 2% të GDP-s tyre në NATO. Është bërë një studim ku shikohet se shtetet që janë më pak armiqësore ndaj NATO-s nuk i paguajnë 2%. Shtetet që janë më armiqësore ose që ndihen më të kërcënuara nga Rusia, ata e paguajnë 2%. Por ka një përjashtim, është Greqia. Dhe Greqia është vendi i tretë me 3.2% të GDP-së saj, pas Polonisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Greqia në vend të tretë. Greqia është në vend të tretë. Dhe pyetja lind, po Greqia ndihet të kërcënuar nga Rusia? Jo. Greqia ka një problem rajonal, që është Turqia. Turqia. Pra kanë një garë armatimi. Qartë. Dhe bëhet më paradoksale fakti që Gjermania, e cila ka kapacitetin financiar për ta paguar 2%, nuk e paguan. Qartë. Ndërsa Greqia, që nuk e ka, e paguan duke i marë borxh Gjermanisë. Kam edhe dy pyetje të tjera, shumë shkurt, ju lutem, për efekt minutazhi.
është, a është alianca Rusi-Kin në këto momente kërcënimi më i madh që në lufta e dytë botërore? Unë do të thoja që natyrisht bashkimi i Ariut me Dragoin, që quhet pra Rusis me Kinën, do të ishte tepër shqetësuese edhe për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe për NATO-n dhe për gjithë globin, do thoja, për shkak të sistemit politik që ata kanë në vendet e tyre. Dhe po ta shikosh, NATO nuk është kundër popullit rus. NATO është, po ta vësh re, është kundër Putinit. Pra, kur nuk e përmendin Rusin pa përmendur Putinin. Në të njëjtën kohë kemi dhe Kinën nga ana tjetër, e cila tashmë e dim se çfarë sistemi ka. Bashkimi këtyre dyve do përbënte një sfidë goxha të madhe. Megjithatë, ka pasur edhe disa defekte në strategjin ose në qasjen që Perëndimi dhe NATO ka pasur ndaj Rusisë dhe Kinës, të cilat e kanë çuar më shumë Rusin në preherin e Kinës sesa e anasjelltas. Dhe kjo në fakt duhet korrigjuar sa më shpejt që të jetë e mundur. Megjithatë, lufta në Ukrainë tregoi që edhe kur Kina e ndihmon Rusin, kryesisht me teknologji me IT, kryesisht me çipa, 40% e çipave të Kinës nuk funksionojnë. Pra është me statistika, janë defektoz akoma. Megjithatë, unë besoj, tashmë, po them mendimin tim të pasë personal, unë besoj që Kina është më e rrezikshme se Rusia. Dakor. Si e përkthyet mesazhin zoti Rega të presidentit Macron dhe më pas këmbgulin e tij se nuk ka folur pa u konsultuar për futjen e trupave të NATO-s evropiane në Ukrainë? Presidenti Macron tha, citoj, nuk ka pasur një dakordsi për të futur zyrtarisht trupat e NATO-s në Ukrainë. Thënë kjo, megjithatë çdo gjë mbetet e hapur. Ky ishte citimi i presidentit Macron. Natyrisht presidenti Macron nuk besoi që kjo ishte një deklaratë politike, por ishte një deklaratë, le të themi, më shumë strategjike, duke çuar sinjal tek Rusia, duke thënë që ne edhe mund të fusim. Por biseda e përgjuar tashmë e kancelarit Scholz tregon që trupat angleze dhe franceze janë tashmë në Ukrainë, dhe të cilët po i asistojnë ushtrisë ukrainase në përdorimin e raketave Storm Shadow, nëse nuk gaboj, që ishte edhe një gafë e para kjo, dhe e dyta, pasi ai pretendoi, kancelari Scholz tha që ne nuk do veprojmë si Anglia dhe Franca, të cilët kanë çuar trupat e tyre, pasi po çonim trupat gjermane, kjo do të ishte një deklaratë pastë lufte. Ndërkohë që nxorri zbuluar dy aleatë të tjerë. Kjo mbetet për t'u parë se si do zhvillohen ngjarjet. Megjithatë, besoj që Franca nuk ka, duhet kemi parasysh një fakt, Franca nuk ka një CV shumë të qetë me NATO-n. Nëse nuk gaboj, ajo i ka ngrirë 3 herë marrëdhëniet me NATO. Me NATO? Po. Dhe Franca mbetet Franca. Pyetja e fundit, si e keni analizuar vendosjen e bazës ajrore taktike të NATO-s në Kuçov, sa në këto kohë luftrash dhe tensionesh, madje flitet, jemi dhe në prag të luftës tretë botërore, sa e ndihmon Shqipërinë, pse jo dhe Ballkanin Perëndimor? Duhet të themi paraprakisht që antarësimi i Shqipërisë në NATO është evenimenti, është ngjarja më e madhe historike për Shqipërinë dhe sigurinë e saj. Kjo është e padiskutueshme dhe këtë nuk duhet ta vër askush në pikpyetje, megjithëse në fillimet e veta pati një konotacion negativ duke thënë NATO, po kjo është e papranueshme. Megjithatë, hapja e bazës në Kuçov, mendoj që është hapi i parë ose le të themi zbatimi i nenit 3, 4 dhe 5 të traktatit, të cilat parashikojnë fillimin e operacioneve, ndihmesën e tyre dhe ndihmesën që duhet i japi shtetet anëtare aleatëve në kohë emergjente dhe urgjente, emergjenca ushtarake, dhe e treta për nenin 5, pra për aktivizimin e gjithë anëtarëve. Unë besoj që baza e Kuçovës në këtë aspekt, ku 50 milion të investimet e bëri NATO, 5 milion e bëri shteti shqiptar,
Kemi dhe deklaratën e generalit Twitter, që është komandant i forcave amerikane në Europë, i cili tha që kjo bazë do të ketë kapacitetet që nuk i ka asnjë bazë në rajon. Dhe me të vërtet, baza e Kuçovës në aspektin gjeografik dhe ata meteorologik plotëson dhe i te i kalon kushtet për që një bazë e mirëfill taktiko-aerore, pasi mjegu nuk ka dhe era të forta nuk ka dhe ajo që e bën më interesante është që për shkak të shtrirës dhe hapsirës mund të ngrihen dhe të ulen avionet në të dyja krahët. Unë besoj që me bazën e Kuçovës, pavarësisht se ne nuk kemi ende asnjë avion, edhe me ardhjen e dy dronëve Bayraktar nga Turqia, besoj që do zhvillohet, do kthehet edhe në një shkollë për forcat shqiptare. Dhe për të mbyllur me një batutë, me hapjen e kësaj baze të NATO-s, me blerjen e helikopterve, dronëve Bayraktar, armëve, apo edhe ideja për të futur në punë tashmë fabrikat e vjetra për prodhimin e armëve, çfarë nuhasni? Unë shikoj që kemi dhe i deklarat tjetër e cila thot që baza e Kuçovës nuk do tjetë e vetëmja e cila do të zhvillohet, pra do kemi edhe Pasha Limani, do kemi edhe disa bazat të tjera. Dhe unë shikoj që NATO tashmë, sepse kemi 16 vjetë që jemi antar të NATO-s dhe kjo është hera e parë me veprimi konkrete që NATO është e pranishme në Shqipëri. Unë besoj që kjo do të intensifikohet shumë më tepër dhe shpresoj që përveç aspektit strategjiko, teknik dhe ushtarak, të kemi edhe një, të krijohen edhe burime njerëzore, sa më të shumë të numër, por edhe me aftësi të përparume, për shkak se ne nuk kemi shumë burime njerëzore në lidhje me bazat ushtarake. Si në çdo aspekt jetës. Jo, mund të shkoj kuriozitetin, për shembull, rreth 35 shqiptar kanë mbaruar shkollën e aviacionit në Turqi, ku në vitin e 4 i jepet dhe F-16 reale që ata të pilotojnë dhe disa prej tyre punojnë në hoteleri në New York. Kjo është fatjetër. Shpresojmë të rikthehen pra pikërisht në Shqipëri në këto baza pra. Mirë, zoti Rega, ishte kënaqësi biseda me ju këtu në studio. Faleminderit.